Defilei me os trime, bjedur me shumëzimin e numrave me shenjë. Detyra 1, të njësohet prodhimi i numrave. Kemi fillimisht nën A, minus 8, shumëzuar me minus 5. Barës, kemi shumëzimin e shenjave, minus herë minus plus, plusi nuk po e shënojmë në fillim, pastaj 8 herë 5, 20. Vazhdojmë me zgjidhjen 9B. Kemi 1 gjashta, herë minus 35, barës, fillimisht kemi shumëzimin e shenjave, plus herë minus, minus, pastaj pysat shumëzon, ashtu që shumëzon drejt për drejt, numërusin me numërusin dhe emërusin me emërusin. Prandaj kemi, në numërus kemi 1 herë 3 është 3, dhe në emërus 6 herë 5, 30. Dhe pas thjeshtimit me numërin 3, fitojmë, 3 një herë dhe 3 herë. Do të zgjidhim tani 9C, kemi minus 3.2 herë minus 2.8 barës. Fillimisht shenjat minus herë minus plus, plusi nuk do të shenojmë në fillim, ndërka që kemi përshumëzuar 3.2 herë 2.8. Këtë shumë zhe mund të kryejmë këtu, 3.2, pastaj herë 2.8. Fillimisht 8 që i shumë zonë këta 2, 8 herë 2, 16, 6 e 1 në mend, du të respektojmë gjithë një kolonën, dhe pastaj 8 herë 3, 24, edhe 1, 25. Më pas, 2 herë 2, 4, ikim për 1, dhe 2 herë 3, 6. Kryejmë mbledhjen. Kemi 6, pastaj 5 plus 4, 9, dhe 2 plus 6, 8. Kemi 1, 2, 2 shifra pas pikës, dhe t'i lëmë gjithashtu në rezultat 2 shifra pas pikës, dhe rezultati përfundimtar është 8.96. Edhe njëherë të verifikojmë shenjën, kemi minus herë minus plus, plus i nuk shënohet në fillim, dhe 3.2 herë 2.8 kemi 8.96. Do të vazhdojmë tani në D, kemi 3/4 herë minus 6/5 barës, plus herë minus minus, pastaj 3 herë 6, 18, edhe 4 herë 5, 20. Pas thjeshtimit me numrin 2, barës, kemi shenjën minus, pastaj 218, 9, dhe 220, 10, përfundimisht minus 90. Vazhdoj me detyrën 2, të njësojmë prodhimin e numrave. Kemi nën A, 3 herë minus 0.5 herë minus 2/3. Kemi barës. So, për këtë shenjave, mjafton që t'i shikojmë shenjat minus dhe të vëmë shenjën këtu. Minus herë minus plus. E plusin fillim nuk shënohet, kështu që do ta heqim. Kështu që na ka mbetur që të kryejm shumëzimin 3 herë 0.5 herë 2/3. Dikush nga ju mund të pyes se ku humbën shenjat. Shenjat ta njëherë do t'i sqarojmë. Këtu kemi plus, këtu kemi minus dhe këtu kemi minus. Mjafton që t'i shikojmë vetëm minusa dhe të qesim një shenjë këtu, sepse plusi nuk ndikon. Të provojmë, minus herë minus, plus, herë plus, pra plus. Të provojmë pa këtë plusin këtu. Kemi minus herë minus, plus. Pra,
Nuk ka nevojë që të përmendet plusi kur kemi minusa. Kështu që mjafton pra që të shikojmë vetëm minusat dhe të qesim shenjen gjithëpërfshirëse. Barës do të shumëzojmë fillimisht 3 herë 0.5. Të shohim 0.5 shumëzuar me 3. Kemi 3 herë 5, 15, 5 e 1 mend, pra 1 mend. Pastaj 3 herë 0, 0 edhe 1 mend 1. Kemi një shifër pas pikës, kështu që edhe në rezultat do të alem një shifër pas pikës. Dhe përfundimisht 3 herë 0.5 është 1.5. Pastaj shumëzuar me 2 të tretat. Barës. Ka disa mënyra për të kryer këtë shumëzim, për shembull 1.5 mund ta kthejmë si 15 të dhjetat. Pastaj duke thjeshtuar me 5, fitohet 515.3 dhe 510.2. Pra 3 të dytat. Një mënyrë tjetër është që të kryet shumëzimi i drejtë për drejtë, duke shtuar këtu emëruese 1. Pastaj 2 herë 1.5 është 3, dhe 3 herë 1 është 3, edhe rezultati do të na dalë 1. Në kësaj radhe, do të aplikojmë këtë pjesën këto, si pas të cilës 1.5 që nga e barabart me 3 të dyta. Prandaj në vend të 1.5 do të shënojnë 3 të dyta, herë 2 të tretat, barës, kemi 3 herë 2, 6, dhe 2 herë 3, 6, baraz me 1. Dhe më thënë, rezultati përfundimtar nën A është 1. Do zgjidhim tani nën B, kemi minus 4.5, herë minus 2 të pestat, që është e barabar, numrin minus 4.5, mund të kthejmë si minus 25 të dhjetët, sepse kemi një shifër pas pikës, atëherë do të vendosim këtu numrin 1 gjithsesi dhe atë 1-0 pas numrit 1, sepse kemi një shifër pas pikës. Barët, pjeshtojmë me 5 dhe përfundimisht 525 në 9, 512.2. Pra, minus 4.5 mund të shënohet si minus 92. Pastaj kemi herë minus 25 barës dhe përfundimisht shenjat minus herë minus plus, plusi nuk e shënojmë në fillim. Pastaj 9 herë 2 18 dhe 2 herë 5, 10. Kemi mundur edhe këtu të thjeshtojmë me 2, por bën edhe tash që thjeshtojmë me numrin 2, pra thjeshtojmë me 2, dhe përfundimisht kemi 218.9 dhe 210.5. Rezultati përfundimtar 95, ose nëse dëshirojmë të kthejmë në numër të përzirë ose në të plota, mund dhe projmë kështu. 509 shkon një herë dhe teprica është 4. Pra 1 plot e 4 të 5. Të shikojmë edhe një herë, 9 të 5 atë mund qenojmë 9 pjestu për 5. Barës 599 një herë, një herë 5, 5 dhe 9 pa 5, 4. 1 plot e kemi këtu, e 4 të pestat. Pra, 9 të pestat është 1 plot e 4 të pestat. Vazhdojmë me ushtrime lidhër me shumëzimin e numrave me shenjë, detyra 3, në rastet vijuese të vendoset njëra nga shenjët, më i madh, më i vogël apo barës. Kemi 9a 2 herë minus 4, në anën e majtë, dhe në anën e djathë kemi minus 2 herë 4. Atëherë do të njësojmë me njëherë këtu e kemi mundësin. Kemi një minus, do të qenoj minus,
sepse kemi thënë që mjafton që të shikojmë minusat kur ata ekzistojnë vetëm dikon, për ndryshe plus herë minus prapë është minus, dhe 2 herë 4 është 8. Gjithashtu në anën e gjatë kemi vetëm një minus, do të thotë shenjë minus dhe 2 herë 4 është 8. Shihet se kemi minus 8, minus 8, prandaj këtu duhet të vendoset shenja e barazimit. Shkojmë në B. Kemi për të llogaritur 3 herë minus 2.5, shënojmë shenjën minus këtu, pastaj 3 herë 5, 15, 5 e një nëmend, dhe 3 herë 2, 6 edhe një nëmend, 7. Kemi një shifër pas pikës, dhe më thënë anë e majtë është minus 7.5. Në anën e djathtë mund të bëjmë një llogari 15 të dytat herë minus 1 barra. Këtu do të qesim një njësh si e mërëvës, minusi do të shënohet këtu, 15 herë 1, 15, dhe kemi 2 herë 1, 2. Po të pjestojmë 15 qenë me 2, do të fitojmë 2 15, 7, pasaj 7 herë 2, 14, 15 minus 14, 1. Me pas, këtu kemi pas nëmëjt 15, presje 0, 0, 0, ka shumë 0. Dhe të ullim 0 në parë, në momentin kër ullit qifre e parë pas pikët këtu, ose presjes, 10 ore, këtu vendosim pikën ose presjes. 210, 5, dhe 5 herë 2, 10. 10 minus 10, 0. Dhe më thënë, 15 të dytat është 7.5. Po dhe minusit dhe më thënë minus 7.5. Kjo pjesë, pra ana e djathtë, është pashtu minus 7.5. Dhe më thënë se edhe këtu duhet vendosur shenja e barazimit. Vazhdojmë me detyrën 4 të njësohet vlera e shprejeve. Dhe të zgjidhim me njëherë nën A, kemi 4 herë x herë minus y plus 2 herë minus x herë y barës. Ende pa i zëvendësuar x-in me minus 2 dhe y-in me minus 3, ne mundemi fillimisht të lirohemi nga klapat dhe nga shenjat. Tu kemi vetëm një minus, dhe të shënojmë minus 4 herë x herë y. Sepse kemi thënë që sërë që kemi dikon minusa, shikon vetëm minusat, sepse plusat nuk ndikon. Kemi edhe këtu vetëm një minus, pra për këtë pjesë, kemi shenjën minus, dhe kjo pjesa këtu ishte kjo këtu. Tash për këtë pjesë kemi një minus, shënojmë minus, dhe më pas do shënojmë 2 herë x herë y barës, do shënojmë shenjën minus, pasaj numrin 4, pasaj në vend të x do shënojmë minus 2, shumëzuar me në vend të y do shënojmë minus 3, pasaj vjen minus 2, herë, në vend të x vjen minus 2, dhe në vend të y vjen minus 3, barës. Shikojmë minusat, 1, 2, 3. 3 është numër 8, dhe më thënë kemi 8 minusa. Dhe sërë që kemi 8 minusa, pra numër 8 të minusave, do të vendosim këtu minus. Dhe do të shumëzojmë 4 herë 2, 8 herë 3, 24, pra, për këtë pjesën këtu, kemi 3 minusa, dhe për këtyre 3 minusave vendosim minus, sepse numri i minusave është 8. Për këtë pjesën këtu, kemi gjithashtu 3 minusa, dhe do të vendosim minus 2 herë 2, 4 herë 3, 12. Dhe përfundimisht, do të shikojmë shenjën e numrit më të madh që është 24 dhe e ka minus. Me pas shenjat janë të njëjta që do të thotë se duhet të mbledhim. 4 plus 2, 6, dhe 2 plus 1, 3.
Do të zgjidhim tani nën b kemi 3 herë minus x herë minus y plus minus x herë minus x plus minus y herë minus y. Gjithashtu edhe këtu fillimisht do të lirohemi nga klapat dhe nga shenjat e pastaj do të bëjmë zëvendësimin adekuate. Këtu kemi 2 minusa, dhe më thënë numri minusave është qift, e kur numri minusave është qift, kemi plus. Ose minus herë minus plus. E plusin fillim nuk do të shenohet, kështu që ne do të afshim të ne, nuk ka nevoj të shenojmë. Do të shenojmë pra 3 herë x herë y. Pra, për këtë pjesën këtu, shenja gjithë përfshirëse është plus, sepse minus herë minus plus, ose ndryshe numri minusave është 2, kur numri minusave është qift, vendosim plus, e plusin fillim nuk shenohet. Për këtë pjesën këtu, kemi 2 minusa, nga 2 minusa fitojmë plus, pastaj x herë x është x në 4 orë, në pas për këtë pjesën këtu, kemi përsëri 2 minusa, e nga 2 minusa fitojmë plus, dhe y herë y është y në 4 orë. Barës, kemi 3 herë, x-i zëvendësohet me 2 të tretat, dhe y-i zëvendësohet me 5 të gjashtat. Në pas, plus, kemi x në 4 orë e x është 2 të tretat, pra 2 të tretat në 4 orë, në pas kemi plus, y është 5 të gjashtat, pra 5 të gjashtat, pas taj në 4 orë, barës, kemi disa mundësi të thjeshtim, për shembol, do t'ja qesim të spare një emrus njësh. Një mënyrë e thjeshtimit është që të thjeshtohen 3-shi me 3, me vetë vetën. Ose një mënyrë tjetër është që 3 herë 2 të thjeshtohen me 6, të thjeshtuar që të 2 me numërin 6. Atëherë, 6-shi në 6, sepse 3 herë 2 6, do të mbetet 1, dhe 6-shi në 6 1. Prandaj, nga e gjithë kjo, sepse thysat shumëzohen lartë me lartë me lartë dhe poshtë me poshtë, kemi këtu mbetet 1 herë 5 është 5, dhe ka që poshtë kemi 1 herë 3, 3 herë 1, sepse këtu mbetet 1 është pra 3. Pastaj vjen plus, 2 në 4 orë është 4, pastaj 3 në 4 orë është 9, sepse 4 orë vlen edhe për 2-shin edhe për 3-shin, në pas kemi plus, 5 në 4 orë është 25, dhe 6 në 4 orë është 36. Barës, dhe të shenojmë të një mërusën e përbashkët, i cili është 36, sepse 3-shin edhe 9-shin janë faktor të 36. Atëherë 336 shkon 12 herë, ose përmbahet 12 herë, herë 5, plus 936 4 herë, 4 herë 4, plus 36, 136 një herë, 1 herë 25. Barës, 12 herë 5, 5 herë 20, 0 e 1 mëndë, 5 herë 1, 5 herë 1 me 6, plus 4 herë 4, 16, plus 1 herë 25, 25, 2 për 36, dhe përfundimisht, 0 plus 6, 6 plus 5, 11, 1 e 1 me 6 plus 1, 7, plus 1, 8, plus 2, 10, përfundimisht, 101 të 36. Vazhdojmë me ushtrime lidhur me shumëzimin e numrave me shenjë, detyra e 5,
të caktohet vlera më vogël e shprehjes 3 herë minus x të dytat, nëse x i takon bashkësisë me elementet 0, minus 3, 3 dhe vlera absolute e minus 2. Fillimisht, x-i do ta marrë vlerën 0, pra x barazim me 0. Zavendësojmë këto 3 herë minus, në vend të x-it vendosim 0, 2 për 2, barës, tu du të vendosim në mbrëvësin 1, dhe më pas plus herë minus, minus, 3 herë 0, 0, dhe 1 herë 2, 2. 0 thuj për 2 është 0 dhe shenja minus, kur është fjale për numërin 0, nuk ndikon kjo shenjë, kështu që përfundimisht kemi rezultatin 0, pra kur x-i merë vlerën 0. Shojmë tani se qëfar vlerë do të marrë kjo shpreje kur x-i merë vlerën minus 3. Pra kur x është minus 3, kemi 3 herë, hapim klapën, minus, dhe në vend të x marim minus 3, 2 për 2, barës, nga këta 2 minusa, fitojmë plus, pra minus herë minus plus, plus në fillim nuk shënohet, tu do të avem e mërëvës e 1, dhe 3 herë 3, 9, 1 herë 2, 2, barës, 209, 4, kemi 4 plota, dhe mbetja ose teprica është 1, e 1 e 2. Pra 4 flota e 1 e 2. Po ta provojmë që këtë numër të përzier ta kthejmë në thyes të parregull, atëherë do të kishim 2 herë 4 8 plus 1 9 të dyta. Praktikisht vlera e kësaj shprehjeje kur x i merr vlerën minus 3 është 4 flota e 1 e 2. Do të marrim tani x-in 3 dhe kemi 3. Do të vendosim këto me njëre mërusi një, herë, hapim klapën, minus, në vend të x-it tash kemi 3, të dytat, barës, kemi shenjën minus që do të vendosim këto, pastaj 3 herë 3, 9, edhe 1 herë 2, 2, barës me minus, 209, 4, e të prica është 1, 4 flota e 1 e 2. Për edhe njëherë, 294, 4 herë 2, 8, 1 po të e pranë këtu e kemi vendosur, 2 si e mërëvës vendoset këtu, dhe 4 plota për shkak se 209 pra përmbahet 4 herë. Përfundimisht pra vlera e kësaj shprehjeje, ku x i mërë vlerën 3 është minus 4 plota 1 e 2. Dhe në fond, x i do të marë vlerën, vlera absolute e minus 2, e që faktikisht është 2. Pra kësaj rade do t'ja japim x-it vlerën 2 dhe do t'kemi 3 herë, hapim klapën, minus 2, 2 për 2. Pra x-it ja dhem vlerën 2, barës, 3 herë, hapim klapën, minus, kësaj rade nuk do t'ja shtojmë këtu e mërëvëse 1, sepse 2 të 2 të është 1, dhe nuk ka nevojt punohet me pyesa, plus herë minus, minus, dhe 3 herë 1, 3. Kërkesa e detyrës është që të caktohet vlera më e vogël e shprehjes. Ne tani do të radhisim nga më i vogli e drejtë më i madhi. Nga gjithë këta numra që i kemi fituar si rezultat i kësaj shprehjeje për vlera të ndryshme të x, shohim se më i vogli është minus 4 plota e 1 e 2. Pra, vlera më e vogël është minus 4 plota e 1 e 2. Pastaj, vjen minus 3, pastaj, vjen 0, dhe në fund 4 plota e 1 e 2. Kërkesa jonë pra është që të caktohet vlera më e vogël e shprehjes 3 herë minus x të dytat, kur x-i ka marrë këto vlera, e vlera më e vogël e kësaj shprehjeje pra është minus 4 plota e 1 e 2. Do të vazhdojmë me ushtrime lidhur me shumëzimin e numrave me shenjë, detyra e 7, njësoni.
Nën A, 34 herë minus 1/6 herë minus 2 dhe nën B, 2/3 herë 1/6 herë minus 15/4. Do të zgjidhim fillimisht nën A, kemi 34 herë minus 1/6, pastaj herë minus 2, varës, do të liromi së pari nga shenjat. Shikojmë minusat. Minus, herë minus, kemi plus. E plusin fillim nuk është të thënë që të shenohet. Pra, zakonisht nuk shenohet, su që nuk do të shenojmë asë ne. Pastaj, qëfar kemi? Këtu do të vendosim me mbrusin një, dhe shumëzimi i thyesave të një pas njëshme, bëhet ashtu që shumëzon numërusit ndërmjet veti dhe emërusit ndërmjet veti. Atëherë, 3 herë 1, 3 herë 2 kemi 6, dhe 4 herë 6, 24 herë 1, 24. Do të pjeshtojmë me numërin 6, 6 në 6 një herë dhe 6 një 24 4 herë. Rezultati përfundimtar nën A është 1/4. Do të zgjidhim tani nën B. Kemi 2/3 herë 1/6 herë minus 15/4. Barës kemi minusin që do të shënojmë këtu. Më pas, do të bëjmë shumëzimin numëruesit ndërmjet veti, do të shënojmë këtu lart, pra në vendin ku shënohet numëruesi, pastaj emëruesit ndërmjet veti do të shumëzojmë dhe do të shënojmë poshtë emëruesin e kësaj thyese. Shohim fillimisht numëruesit. 2 herë 1, 2 herë 15, kemi 30. Pra 2 herë 15, 30. Më pas, kemi 3 herë 6, 18. Dhe shënojmë këtu, sepse në navitët që të shumëzojmë dhe me 4. 4 herë 8, 32, 2 e 3 në mend, pastaj 4 herë 1, 4, edhe 3 në mend, 7. 7, 12. Barës, shohim se këta numër mund të jeshtohen me 2, sepse janë qift, por edhe me 3, e nëse mund të jeshtojmë me 2, por edhe me 3, atëherë mund të jeshtojmë edhe me 6. Vendosim minusin, më pas, 635 dhe 672, 12. Dhe gjejmë pse 672 përmbahet 12 herë. Do të jeshtojmë 72 jeshtuar me 6. Kemi 607 njëherë, njëre 6, 6. Pastaj kryem zbritjen, 7 minus 6, 1. E ulim 2-shin poshtë. 612, 2 herë dhe 2 herë 6, 12. Mbetja 0. Pra, 672, 12. Rezultati përfundimtar në B, minus 5 të 12. Tani vazhdojmë me detyrën 8. U kërkohet që të bëjmë këto njësime nën A dhe nën B. A të shohim njërë çfarë kemi nën A. Shohim se kemi për shembull këtë klapën ku hapet këtu dhe këtë ku mbyllet, mund ta shënojmë me klap të mesme. Pra minus 2/3, pastaj plus minus 1/4, pastaj do ta mbyllim klapën e mesme. Më pas kemi shumëzuar me minus 6. Barës, fillimisht do të kombinojmë këto shenjat plus herë minus, që do të na dalë minus, dhe njëkohësisht do të lirohemi nga klapat e vogla, që do më thënë se klapat e mesme do të bënë tani të vogla. Kemi kështu, minus 2/3, plus herë minus, minus 1/4. Pastaj kemi shumëzuar me minus 6. Barës,
Tani do gjejmë emrusin për bashkët për 3 dhe për 4 që është 12. Më pas 3-shën e 12 shkon 4 herë, 4 herë e minus 2 është minus 8. Minus 4-shën e 12, 3, 3 herë 1, 3. Pastaj kemi shumëzuar me minus 6. Barës, shënojmë shenjën e numrit më të madh që është 5 dhe e ka minus, por edhe ashtu kur i kemi 2 minusa, gjithsesi këtu do të shënohet minus. Më pas shenjat janë të njëjta, që do të thotë se duhet të mbillen 8 plus 3 11. Poshtë kemi emëruesin 12. Pastaj kemi shumëzuar me minus 6 barës. Tu do të dhëmë 1. Por prej 2 minusave, minus herë minus, kemi plus. Plusi nuk shënohet dhe kemi 11 herë 6 numërosit dalin lartë pra mbi pyes dhe emërosit janë 12 herë 1. Tani, 6-qi dhe 12-qi mund të thjeshtohen me numrin 6. Pra thjeshtojmë me 6. Kemi barës 606 njëherë, njëherë 11, 11, në pas 612, 2, 2 herë 1, 2. Barës, 211, 5, pra kemi 5 plota dhe të prica është 1, sepse 5 herë 2 është 10, edhe 1 të pranë e 1 e 2. Pra 11 të dytat është 5 plota e 1 e 2. Është rezultati përfundimtar 9A. Dhe zgjidhim tani 9B. Kemi minus 3 të katëta herë minus 1 katëta. Pastaj plus minus 2 të tretat herë minus 4 të pestat barës minus herë minus, plus, plusin nuk do të shënojnë fillim, me pas 3 herë 1, 3, dhe 4 herë 4, 16. Më tutje, kemi 2 minusa, që na japin plus, kur shumëzohen, më pas taj, 2 herë 4, 8, dhe 3 herë 5, 15. Barës. Do të gjejmë shumë fishin më të voglit e përbashkët për numrat 16 dhe 15. Pra për 16 dhe 15. Së herë që kemi qeft, këtu do të shkojmë e numrin 2, 216, 8, 215 nuk përmbahet, 15 që përshkruhet, për sëri, shkojmë me 2, 208, 4, 215, për sëri nuk përmbahet, me 2, 204, 2 herë, 215 nuk përmbahet, me 2, 202 njëherë, 15 që shënohet, më pas, dhe shkojmë me 3, 100 e përshkojmë, 3 15, 5, dhe në fund me 5, 505, 1. Dhe që dura ndërpritet, kur në fund, fitojmë 2 njëshë. Atëherë, me rastin e shumëzimit, kemi 5, herë 2, 10, herë 3, 30, herë 2, 60, herë 2, 120, herë 2, 220. Pra emëruesi i përbashkët është 220. Të shohim tani, 16-qi në 220 përmbahet 15 herë. 15 herë 3. Pra 15 herë ky 3 është i lartë. Plus 15 në 240 përmbahet 16 herë. 16 herë ky 8 është i lartë. Barës kemi 3 herë 5, 15, 5 e 1 në mend. 3 herë 1, 3 edhe 1 në mend, 4. Pra 3 herë 15, 25. Plus 8 herë 6, 28. 8 e 4 men,
Më pas 8 herë 1, 8, plus 4 në mend, 12. 2 për 220. Barës. Mbledhim 5 plus 8, 13, 3 e 1 në mend. 4 plus 1 në mend, 5 plus 2, 7. Dhe 1 shi përshkruhet. Poshtë kemi 220. Rezultati përfundimtar në mbë është 173 të 220. Do zgjidhim tani detyrën 9 dhe të fundit për ushtrimet lidhur me shumëzimin e numrave me shenjë. Kemi 9a minus 0.1 herë minus 8.2 më pas plus minus 8.2 herë 0.3 barës. Shohim çfarë kemi nga shenjat minus herë minus plus. Plusin fillim nuk shënohet. Kemi pra 0.1 herë 8.2. U liruam nga shenjat. Plus herë minus minus. Pra kemi 1 minus dhe do të mbetet minus 8.2 herë 0.3 barës. Dhe të kryem tani anash këtu së pari këtë shumëzim, pastaj edhe këtë shumëzimin tjetër. Kemi 8.2 herë 0.1. 1 herë 2, 2. 1 herë 8, 8. Në pas me 0, do të ikim këtu për 1. 0 herë 2, 0. 0 herë 8, 0. Kryem tani mbledhjen. 2-shi, këtu. 8 plus 0, 8, dhe 0-ja këtu. Kemi 1, 2, 2 shifra pas pikës, do t'i lëmë dhe në rezultat 2 shifra pas pikës këtu, dhe 8.2 herë 0.1 është 0.82, pra do shënojmë këtu 0.82, minus, do t'kemi tani këtu shumëzimin tjetër, 8.2 herë 0.3. 3 herë 2, 6, 3 herë 8, 24. Shikoni këtu, do të respektojmë gjithë një shtyllën ose kolonën e numrave, se cili numër ose se cila shifër në vendin e vetë. Me pas, 0 herë 2, 0, pra ikim për një, majtës, 0 herë 8, 0. Bëjmë bledhjen, 6, me pas, 4 plus 0, 4 dhe 2 plus 0, 2. Gjithashtu kemi 2 shifra pas pikës, që dhe më thënë në rezultat do t'i lëmë 2 shifra pas pikës. Kemi 2.26, barës. Shënohet shenja e numrit më të madhë, e më i madhë është 2.26, dhe ka shenja në minus, pra minus. Shenjat janë të ndryshme, këtu kemi plus, këtu kemi minus, që do thë se duhet të zbresim 2.26 minus 0.82. 6 minus 2, 4. 4 minus 8 nuk mundemi, marim një hua, këtu mbesi një, këtu bën 14. 14 minus 8, 6. Pika në vendin e vetë dhe 1 minus 0, 1. Rezultati përfundimtar, minus 1.64. Dhe zgjidhim të një nën bë, kemi 0.4, e cila nuk është të thënë që të vendoset në klapa, pastaj herë, minus 2.5, plus, kemi minus 0.6, herë, minus 3.8. Barës, fillimisht kemi shenjat këtu plus herë minus, që është minus. Më pas du të shumëzojmë 2.5 herë 0.4. Du të shumëzojmë këtu 4 herë 5, 20, 0 e 2 në mend, 4 herë 2, 8 dhe 2 në mend, 10.
në pas 0 herë 5, 0 dhe 0 herë 2, 0. Do të kryejmë mbledhjen 0, 0 plus 0, 0 dhe 1 plus 0, 1. Kemi dy shifra pas pikës, që dhe më thënë se rezultati është 1.00 ose vetëm 1. Pra e tërë kjo pjesë është minus 1. Do të shohim për këtë pjesën këtu se çfarë kemi nga shenjat. Do të shikojmë minusat, minus herë minus plus. Më pas do të shumëzojmë 3.8 herë 0.6. Pra 3.8 herë 0.6. 6 herë 8, 28, 8 e 4 në mend, 6 herë 3, 18, edhe 4, 22. Në pas me 0, do të ikim për 1, 0 herë 8, 0, dhe 0 herë 3, 0. Do të kryem mbledhjen, 8 që poshtë, 2 plus 0, 2, dhe 2 plus 0, 2. Kemi 2 shifra pas pikës, dhe më thënë, 2.28 2.28 Kjo mund shënohet edhe si 2.28 minus 1 barrës, sepse këtu kemi plus dhe këtu kemi minus. Dhe kjo i bje 1.28. Pra rezultati përfundimtar në mbë 1.28. Me këtë detyrë edhe kemi përfunduar ushtrimet lidhur me shumëzimin e numrave me shenjë.